Belshi, ose si që njëhet ndryshe, qyteza e Liqeneve shtrihet në zonën e Dumres, në një zonë që shquhet për numërin e madhë të Liqeneve dhe pejsajit tërheqës. Belshi është një qytet i vogël, buzë Liqenit me të njëjtin emër, dhe ndodhet në jug perëndim të Elbasanit, rreth 30 km larg ti. Ka një popullsi prej 5700 banorësh dhe si bashkia jo numëron rreth 13.700 banorë. Në Belsh ndodhet një nga vendbanimet më të lashta të Ilirëve. Gërmimet arkeologjike në Gradisht dëshmojnë se aty ka qenë vendbanimi i lashtë i lirë, sepse në bazë të sendeve të gjetura tregohet se kjo zonë ka qenë e banuar që në periudhën e bronzit të hershëm. Në panajirin e turizmit zhvilluar në Berlin para disa kohësh, midis 100 qyteteve, Belshi është shpallur qyteti i dytë i gjelbërt në Europë. Ne sot jemi këtu për të vizituar qytetin e Belshit dhe për të mësuar më shumë rreth historisë së tij, rreth traditës, kulturës dhe atë çfarë ofron një qytet si Belshi, qyteti i dytë i gjelbërt në Europë. Të gjithë qytetarët e Belshit pohojnë se ky qytet ka ndryshuar nga viti në vit. Dikur, me shumë pak atraksione dhe jo shumë i vizituar nga turistët, sot renditet ndër ato qytete, që jo vetëm vizitohet masivisht në fundjavë nga familjarët, por jo më kot është zgjedhur edhe i dyti ndër 100 qytete europiane në panajirin e turizmit në Berlin. Takojmë në Belsh studiuesin Shevqet Hysa, i cili na tregon se si ka ndryshuar Belshi dhe pse u zgjodh ai qyteti i dytë i gjelbër në Europë. Mendoj se së pari kanë qenë bukuritë natyrore të vetë Belshit. Numri i madh i liqeneve natyrore që ka Belshi. Pastërtia që ka në këtë territor. Pyet që mbulojnë këtë zonë. Njëkohësisht edhe investimet e mëdha që janë bërë kohët e fundit për qendrën e Belshit. Sepse nuk ka qenë ky Belshi normalisht. Belshi ka qenë me disa ndërtime dhëmoje, të cilët derdhen ura të ndryshme, domthonë betonina derdheshin në liqen. Për cilët sot ato nuk derdhen më, janë ndërprerë, dhe vazhdojnë që të derdhen jashtë Belshit. Dhe mendoj që këto kanë qenë arsyet dhe kriteret që Belshi, edhe ne patëm kënaqësi dhe krenari që Belshi zuri vendin e dytë. A e mban mend si ka qenë Belshi dikur? Po. Unë kam lindur këtu, në vitin 1952. Studimet e fillore i kam kryer këtu, studimet e mesme të larta i kam kryer, domethënë në Kavaj, mesme dhe të larta në Tiranë. Por kam qenë banor i përhershëm dhe kam 51 vjet që punoj në Belsh. Në pozicione të ndryshme. Belshin si fillim unë e maj mend me shumë pak ndërtesa. Domethënë këtu kanë qenë ca depa grumullimi, po që ato janë bërë më vonë. Ka qenë një depo grumullimi duhanit, nuk ka pas pallate, po flas për fillimet fare. Këtu ishte bosh, ishte një shkollë nënvjeçare këtu, e cila nuk ekziston më, sepse u prish. Në këtu, edhe këtu ishte liqeni që vinte ujë deri në rrugë. Deri vonë, nga që mushe dhe vinte ujë deri vonë. Pastaj filluan ndërtimet, e para filluan shkollat, filluan pallatet në radhë. Dhe aty nga viti 97, më zgaboj, pat një dyndje të madhe të kioskave në Belsh. Sa ndërtime pa kriterë. Dikush i të lartë me ndërtimin, dikush i të në thellësi të liqenit. Liqeni filloi të ndotesh, do më thënë në këtë periudhë. Dhe pasaj, mas vitit 2013, do më thënë, ku bon investime
2015 mund të them, po në 2013 në bon ato planet, dhe u bon ndryshime rrisore. Unë kam thonë dhe një intervjisa tjera që një që ka qenë është Belshak dhe jeton jashtë e mund të ketë pa, po kur të vinë këtu ai do habit dhe nuk do shohë atë Belsh që ka lënë. Ata që vinë dhe vizitojnë Belshin, çfarë mund të gjejnë këtu? Mund të vizitojnë Belsh, së pari mund të vizitojnë qendrën e Belshit. Pas qendrës Belshit mund të vizitojnë për shkak me anije, mund të bëjnë vizita në përliqen. Për këtë është një anije e vogël me fjalë. Pas kësaj mund të vizitohet Gradisa, që ka qenë vend banimi lirë në shekullin 35 para erës tonë dhe pas erës tonë. Ai ka qenë fis i lirë. Mund të vizitoj liqenin e Mërojës, që është liqeni më i thellë 61 metra, po dhe më i pasuri. Në atë liqen prindrit tonë nga Bilshi venin mbushin ujë për të pirë. Mund të vizitoj liqeni Degës, që ka zambak shumë i bukur. Mund të vizitoj liqeni Çestijes. Mund të vizitohet liqeni Marinës që ka ato shtëpizat e vogla të bukra në ato. Mund të vizitohet pyjet, ka pyjet në zonën e Grekënit, në zonën e Dëshirënit, pra ka pyjet të hargisur dhe me buri të rallë. Qendra e Belshit sigurisht nuk ka qenë kështu, unë shoh një qendër e cila është plot bimësi rreth e përqark, me disa objekte të këndshme ku janë një atraksion për të gjithë ata që vinë edhe vizitojnë Belshin, por shoh gjithashtu edhe disa zambak uji, të cilët më ranë në sy, ato janë shumë dhe duket sikur japin një lloj bukurie këtij qyteti. Pak më parë zoti Hysa po më thoshte që i kanë mbjell para disa vitesh. Kur i keni mbjell dhe pse e patë arsyeshme mbjelljen e disa zambakëve të tillë? Të gjithë liqenet Dumres me sambaj menon kanë pas zambak. Edhe Birçi, këtu ku jemi ne në këtë pjesë që del matonge lagja të afonve, kjo pjesë ka pas zambak. Por në vitin 1976 u modh misëm në kubik në gjithë Shqipëri. Edhe u mor torfa për kubikët. Torfa e liqenit Birçi shkoj deri në sterat e Shijau. Dhe u ngul niveli. Bashkë me torfën u shkurë dhe rrajt e zambakve. Dhe kjo pjesë mbeti pa zambak. Në vitin 2018, në bashkëpunim me bashkinë Berës, me kryetarin, dhe me një agronom Hadit Senja, menduam që me këtë liqeni ishe 4-5 metra i tërhequr, thamë që të mbjellim ca zambak. Edhe i mbodhëm, do thonë këta kanë rreth 6 vjetë që janë mbjellë, dhe janë shtu, ne nuk mbodhëm ka që sa i që janë tu. Edhe u shtuun se bime e egrën është dhe më dhe najo. Edhe i ka thonë një farë bugurie, do më thonë. Kemi në plan që në bashkunim po me bashkinë, me kryetarin, që të mbjellim dhe disa shedje në çdo 50 metra, që nga këta shedje lotus të bugur, të ka patur këtu, të liqeni Belshit. Bile, janë disa që kanë betur. Sa turiste vizitojnë Belshin çdo vit? Këtu është shtuar shumë numri i vizitorve, jo vetëm të vendit, po dhe të ujë. Në vinë gjithë, do më thonë, me holandes vinë nga shumë shtetet të botës. Kalojnë, dhe më ka një gujit, ata e Elbasan, Belish, Kurqovë, Berat, edhe këtu shtofin bukurit që ka, rrinë dhe për i drejkë dhe mas dite i kënë. Por këtu të shtunave dhe djelave ka mjaft vizitorë, po dhe është do ditë, përveç shkolla e tjera tjera. Turizmi agrokulturor ka që një halkë shumë rëndësishme për zhvillimin e qytetit të Belshit, për zhvillimin e ekonomisë këti vëndi. A e shihni me rëndësi edhe për angazhimin e familjeve të ndryshme, fermerëve të ndryshëm, për të dhënë sa më shumë qytetit, por gjithashtu edhe ekonomisë të tyra? Ne jemi në hapat, po ta marim me kronologi kohët të caktuar, ne jemi në hapat e para të turizmi. Vërte Belshit nuk e qenë. Dhe më thonë, po, nuk ka patë revizim, me prashim të studentëve të universitetëve që vinin, bo në studionin liqenet, florën, faunën, apo shkollat e mesme, gjitha. Pra duke qenë një risi e re për Belshin, turizmi, turizmi folklorik që thate dhe juve, do koj që edhe të zhvillohet. Që kjo mendoj që, dhe i tani, hapat jenë të mira, për turizmin, këtu nuk ka pas një hotel në Belës. Të vide njëri, s'kishe ku finte. Këtu, shumë pak restorante, ose restorante që ishin,
bonin gatime, si ta them, modeste. Modeste, sepse ishim po njerëzit e zonës dhe ishim mësuar. Tani ka mjaft restorante. Ka restorante që konkurojnë me restorantet, të themi dhe të rrethëve tjera, të qaqeve tjera për këtë punë. Kështu që mendoj që ha ma do të zhvillohet. Do vjen vetë zhvillimi domethënë. Në optikën e një studiuesi, çfarë do t'i rregulloni tjetër këtij qyteti? Unë mendoj se duhet, po nuk e di, dhe mund të ketë, domethënë një tip recesioni, një fjalë që ti komandoj, domethënë se shkojnë, domethënë. Sa ta vinë me harta, vinë edhe me gujit me vete, por mirë është edhe të orientohet. Megjithëse gatimi është në nivele shumë të mira, por mund të përmirësohet shërbimi. Domethënë shërbimi në për lokalet në përgjith. Pa më hurë që shërbimi si pas me janë shumë i mirë, por ka vend për ta përmirësuar. Ndërko, mendoj që një pikë rëndësishme për turistët, për të afru turistët, është edhe produktet që gatujnë këto agroturizmat apo restorantet. Pra, ai që ka një lokal të bën një akt marrëveshje me një fermer që ta furnizoj gjatë gjithë vitit me perime, me domate, me sperce, me sallata, të gjitha, ose në qoftë se i ka mundësi vetë, ti bëj vetë ato. Po mendoj se ka vend për të përmirësuar, domethënë. Po të tjerat, ato bukuritë natyrore që njerëzit i shofin dhe i bëjnë. Bilshi, një pik turistike pranë qytetit të Elbasanit, mund të vizitohet në verë, në vjesht dhe pas që dyshim edhe në dimër. Turizmi është një ndër drejtimet më premtuese të zhvillimit ekonomik të qytetit Bilshit. Qyteti trashëgon nga e kaluara një varg të gjatë të pasur vlerash historike, kulturore, etnografike, arkitektonike, natyrore e tjerë. Me burimet turistike të qytetit, mundur që të zhvillohet turizmi familjar dhe i organizuar. Në disa fshatra mund të zhvillohet edhe turizmi liqenor. Si përmarë si Gëzim Paja, u kthye nga emigrimi për të investuar në vendin e ti, për të shërbyer familjes, vendit, por edhe për të marë kënaqësin që shpërblimi dhe mundi i punës në të cilën ke investuar të kthehen mbrapsht. Si të gjithë shqiptarët, pas viteve 90, ne emigruam në shtetin fqinj, kishim fatin të punonim në turizm, nga qytetet më të bukur ose nga ishut më të bukur të Greqisë, nga vitin 1995 që në vitin 2006. Ishte nga vitet e para ku gjithë shqiptarët e kishin ëndër të punonin jashtë shtetit për një ekonomi më të mirë, por fat që në një qytet kaq të madh turistik, në ishull kaq më turistik, ku ne përfituam një eksperiencë shumë të madhe në fushën e turizmit. Dhe gjithmonë mendja na ngeles që duhet të kthenim mbrapsht të investonim në Shqipëri. Çfarë bënin më shumë grekët aso kohë që në Shqipëri nuk ishte ende si kulturë? Po unë të thosha, ata kanë disa vite që merren me turizëm. Ndoshta dhe ata kanë kaluar këtë periudhë që po kalon dhe Shqipëria, por fitoi një eksperiencë shumë të shpejtë në fushën e turizmit duke punuar gjithë shqiptarët në emigracion dhe sollën shumë shpejt turën e të kulturën e pritjes. Do thosha që të veçantat në turizëm janë shumë edhe nuk mund të quajmë ata, por do thosha që ajo fillon që pritja, që nga buzëqeshja, që si tek cilësia ushqimit, edhe çdo gjë tjetër që ka lidhje me turistët. Turistët nuk kërkojnë shumë, janë shumë të thjeshtë. Ne mendojmë që turistët kërkojnë gjëra të veçanta, kërkojnë luks, ata kërkojnë natyrë dhe kërkojnë natyrë sa më të pastër, të shërbejë sa më mirë.
shembulli kësaj është edhe këtu ku jemi. Në këtë moment kemi edhe camping dhe shumë raste ata flejnë në natyrë, vinë me makina campingu që brenda e kanë luks dhe ndark nga natyra bukur, nga ajri i pastër, hapin çadra dhe flejnë në natyrë. Nga intervista, gëzimin e shkëpusin disa turistë që prej disa ditësh ishin vendosur në fermën e tij me rulotin e tyre. Kur e shtarë për të mësuar se si kishin kaluar, u afruam edhe ne. We're from Switzerland, first time in Albania, yes, and mainly we are here because of the nature. Jemi për herë të parë në Shqipëri dhe vendosëm të qëndrojmë, pasi ka një natyrë të mrekullueshme. E, që nga vërtet një vend i bukur. Ne udhëtojmë shumë, gjysmën e vitit e kalojmë në udhëtim. Ishim në Kepin e Veriut, Portugali, Kadishullin e Peloponezit në Greqi dhe ja ku jemi këtu në Shqipëri. Ende nuk i kemi vizituar qytetet e tjera, sepse na pëlqen natyra. Na pëlqen vende si këto. Vende turistike ku ka kafsh, liqen, bimësi. Do të vizitojmë dhe qytetet. Për shembull Tiranën, që thonë se është një qytet i madh e që mund të bësh shopping. U bë 3 javë që jemi vendosur këtu. The food. I think we went to restaurants about 3 times so far. Ushqimi? Në gjithë këto muaj kam qenë 3 ose 4 herë në restorant, pasi zakonisht gatuem në rulo. Kam provuar peshkun, mishin dhe nuk gjej asgjë me të cilat mund t'i krahasoj. So far it was good. We couldn't find anything to complain, you know. But të shohin se si kanë luftuar këta dy turistë nga Zvicra, më parë kanë parë gjithë Europën, e tani më kanë ndaluar në Shqipëri, me një vend shumë të vogël, me një rulot të vogël, pak hapsirë, por ama që marri një kënaqësi në fund fare, kur ndaloj në për vëndet të bukura turistike, e mbi të gjitha këtu në Shqipëri për herë të parë, e a e shohin brënda. I like your... Më pëlqen kjo hapësirë e vogël e juaja. Kaloni shumë kohë në të? Yes, we were having this for 12 years already. Ne kemi 12 vjet që kemi këtë rulot dhe gjysmën e vitit ne jetojmë këtu, në makinën tonë. Pa pasur një apartament apo vend ku të qëndrojmë. Kemi përshkuar shumë shtete, tani jemi këtu. Sa vende keni vizituar? A lot? Should I maybe count? Nuk e di, janë shumë, por pjesa më e madhe janë brenda Evropës. What do you think about the Albanian people? They're very nice. Oh yes. We fell in love with Albanian people. Janë shumë miqësor. Ne kemi rënë në dashuri me njerëzit këtu. Janë shumë mikpritës e këtë se prisja. Janë befasuar. Dhe kjo është shumë e bukur. Nuk është si në Zvicër që fatkeqësisht njerëzit janë të ftohtë. Have any idea if you want to come back? Do të riktheheni sërish? Oh yes, that's quite possible. Po, patjetër. Me shumë mundësi do të vim sërish, sepse na pëlqejnë gjërat e thjeshta, e besoj se do të kthehemi. Uroj ta keni shijuar këtë udhtim. Faleminderit. Faleminderit. Bashkë me gëzimin drejtohemi pranë njërit prej liçeneve dhe shijojmë jo vetëm pamjen e bukur, por edhe shumë rosa e shpend të tjerë që gëzimi rrit në ferm. Ky është një ndër liçenet më të mëdhenj? Po, ky është i dyti nga masia, nga 76 hektar dhe ka një pozicion gjeografik të bukur sepse është afër Belshit, është midis dy rrugëve që lidh Belësh Lushnje dhe Belësh Kuçov Berat. Atëherë ne kemi krijuar një park ujor. Për të patur disa rosa, pata, çfarë janë shpendët ujor, por dhe pula, do më kemë nduar të vendosim lepura të but, fazan, që tjetë një kopsh kur vinë familje me fëmi, të gjithë janë lëshuar dhe të mdhejt dhe të vejli, po si do mos të mdhejt, kur vinë, marin ushim të kë guzhina, vinë dhe edhin, dhe është një mënyrë argëtimi, për të lidhur dhe fëmijët me natyrën, të njojnë se kush janë shpendët. Sa krerë shpendë ke?
Këtu në Rosa jemi mbi 100 shpend që po vazhdojmë dhe po rrisim si numër sepse 6-majorin e fundit në restorant kemi futur në menu bibën e Rosës me oris që është një ushqim dhe tradicional ta quajmë, por me një shije të veçantë ndryshe nga çdo gjë tjetër ose në konkurrim edhe me kalastrenin e fshatit, si thonë, nga zogun e fshatit. Arriten pesh në këto liqene? Po, pa tjetër. Para viteve 76, do thoshim, rritesh krapi, është peshku autokton i liqeneve. Pas viteve 76, duke krijuar ndërmarrjet e para të peshkimit, që administronin nga shteti nëse kohë, u futën disa lloj peshë të tjerë, të ardhur nga Kina, me qëllimin që të shfrytëzoshin gjithë stresat ujore të liqenit. Dhe nga këto peshqit është balgjari, që është quhet dhe një filtrus i mirë i ujit, është omuri, që është barë ngrënës dhe pastron bimësin, edhe laroku, pllamza, disa lloj peshqish të tjera, që përbën të gjitho, është, të liqene kanë një rendiment gozat lartë në peshk. A i kërkojnë turistët peshkun, dhe më thënë është në ato preferenca këtyre kur zgjedhin në menu? Kam rasin t'ju them që 90% të turistëve porosisin peshk, janë shumë mbas peshkut. Në këtë zonë është e vështirë të mos shohësh ullishtet e shumta e fabrikat të përpunimit të vajit. Për fermerët e vendit, mundësimi eksportit të vajit të ullirit të kësaj zone drejt vendeve të tjera është një mundësi e mirë për zhvillimin e tyre, por dhe ekonominë e vendit. Këtu jemi në vendin ku bëhet edhe magazinimi i vajit të ullirit. Vjelja fillon në cilët muaj? Në dymre, fillon në fund të tetorit dhe vazhdon gjerë nga fillimi i muaj dhjetor, ose nëse ka prodhim të mbarë të sezonit, vazhdon gjerë në fund të dhjetorit. Për varietetin që është, sepse varieteti i koronekut vilet dhe mundësi të fuqisë punëtore, fillon koroneku në muajin dhjetor dhe thuaj se për 20 ditë mbaron. Sezoni i fundit nuk ishte i mbar, kishte pak prodhim, çmimi ishte i lartë dhe në krahasim me një vit më përpara ku vaji kishte gumulluar 3 sezonet e fundit në magazinet e fermerëve. Vaji që është shumë ulët ishte gati shkoi gjë në 300 lekë të reja për litër. Vitin e kaluar. Një vit më përpara. Dhe fermerët u demoralizuan nga kjo dhe fillojnë të shërbejnë pak. Por me fillimin e eksporteve, ku Shqipëria zuri, mori një emër, zuri një vend në klasifikim për eksportin e vajit ullirit, duke pas pak prodhim botëror dhe me sa diu nga statistikat të gjithë botën për konsum kërkon 3 milion tonë vaj ulliri dhe vitet e fundit prodhuesit më të mëdhej të vajit ullirit si Italia, Spanja dhe Greqia thuaj se gjerë ke gjysma kanë ardhur dhe detyrimisht tregtarët ose importuesit e vajit ullirit kthyen sy nga Shqipëria. Kjo ishte një fat për ne, për fermerët, por dhe ne që kemi pikat e fabrikat e përpunimit, por dhe të magazinimit, ku unë nga viti kaluar duke parë nevojën për eksport dhe për grumullimin e vajit ullirit, u licencova për eksport dhe kjo ishte një hap shumë i madh, i mirë dhe fitim prurës pa dyshim për biznesin tim, por në radhë parë do thosh edhe për fermerët që kanë të zgjidhur problemin. Duke parë që vaj ullirit i vjet u eksportua dhe ne morëm iniciativën dhe shkuam dhe në për familje që e mblodhëm dhe ato që ishte gjendje, fermerët filluan që të shërbejnë kulturës ullirit dhe vitin i kaluar me qenë se pat pak prodhim, çmimi që është shumë i lartë, ku në fabriku grumulluar me çmimin 700 lek për litër, atëre fermerët u dha një mundësi, filluan të intereson dhe këtë vit falë shërbimeve duket një sezon i mirë i mbar. Në traditën tonë, nëse një sofër nuk shtrohet me produktet që vendi ka, nuk quhet mikpritje. Ndaj edhe një arsye sepse belshi në fundjavë është gjithmonë i kërkuar nga familjet shqiptare për të kaluar një drekë të këndshme mes natyrës së bukur, është dhe ushqimi i mirë i shishëm, organik që belshi ofron.
Në fund të kësaj vizite në Belsh, do të ndalojmë tek tryeza e mbushur plot, tek ajo çfarë ofron ky qytet me kulinarinë e veçantë dhe shumë të shijshme që ka, me ato pjata kryesore tradicionale që të gjithë i kërkojnë edhe kryesisht turistët janë ata që priren t'i provojnë edhe t'i kenë të gjitha në tryezën e tyre. Është e vërtet apo jo? Po, po. Po, jemi pranë tavolinës, ku kemi shtruar një tavolin me të gjithë produktet që prodhon ferma jonë. Të gjitha produktet që kemi këtu janë prodhuar nga ferma jonë. E fillojmë me kulaçin e shtëpisë, byrekun e bërë në mënyrën tradicionale, në disa mënyra. Kemi fërgesën e shtëpisë që në këto momente bëhet edhe me perime, turshin e shtëpisë si pastinës, kemi djathin e napës, djathin e lopës, djathin e delës, ku ne kemi një kohë të caktuar që po marrim qumshin nga fermerët dhe po e përpunojmë këtu, për të ruajtur shijen e djathit, për një cilësi sa më të mirë. Bukën në mënyrë tradicionale, që e gatujmë gjithmonë vetë, kemi tavën e peshkut, që është menuja kryesore në restorantin tonë, tava peshku i liqenit, i pëlqyer thjesht nga të gjithë klientët, me një gatim shumë ndryshe, por mënyra më e mirë e gatimit është në tavë, ku përdoret lëngu limonit, gjethe e dafinës, hurdhra. Dhe çfarë lloj peshku është? Kjo është peshku balgjer, pastaj është e tava krapit e padiskutueshme, që ne e gatujmë shumë mirë në mënyrën tonë të gatimit. Kemi gatimin ndryshe, do thoshe, nga restorantet e tjerë. Bibën e rosës me oris, që është një shije e jashtëzakonshme që në thujtë se çdo ditë po kërkohet nga klientët për të provuar një shije ndryshe nga gatimet tjera tradicionale. Pastaj dalim ke pijet, raki shafrani. Sa është e veçantë? Rakia shafrani është raki e veçantë. Shafrani prodhohet në një fshat tu afër, në fshatin Dëshirën. Janë disa fermerë që e kultivojnë atë dhe ato e çojnë në eksport, por padyshim unë e kam pjesë të tavolinës brenda ku e kemi kur vinë vizitorët dhe e marrin në të ambalazhuar në kështu në ambalazhet e vogla, por padyshim prodhojmë dhe rakin, bëjmë dhe rakin me ato që është e kërkuar më shumë nga turistët e huaj. Po si mund të vish në Shqipëri e tikësh nga Shqipëria pa provuar një gotë raki? Nuk ndodh, besoj, me asnjë turist. Jo, nuk ndodh, në momentin që vinë dhe vinë futen brenda në restorant, shikojnë ambientin, u pëlqen shumë. Dhe kur vinë tek tavolina, kur shikojnë dhe rakit, dhe ata kanë dëgjuar për pijet tradicionale të shqiptarëve dhe pa diskutim unë mbaj gotat e vogla afër për të provuar, për të testuar, dhe po të them që të gjithë e blejnë nga një shishe raki për ta patur dhe një pije kujtim nga Shqipëria. Ëmbëlsirë, është reçeli, është komposto, çfarë tjetër tradicionale servirni ju? Elbasani ka, si traditë tradicionale, ka hasudën. Edhe ne kemi gjithmonë pjesë të menus. Pa diskutim që edhe pa kërkuar klientin, ne ja shërbejmë vetë në restoranti, pastaj disa lloj kompostosh, reçelësh, këto ne i kemi, në mëndon që mund t'i përdorim dhe si qerasje dhe dekostim, orë, disa i blejnë dhe i qojnë dhe durata, dhe mëndon është në kohë dhe fundit, në vitin e fundit, ku du të bëj një durat në një familje, në një të afërt, paketoj një kuti dhe frusin bjera tradicionale, disa lloj reçelësh, një shishe vaj ulliri, një shishe raki dhe besoj që është durata më e mirë. Përveç ushqimit të mirë, turistët në këtë zonë kanë kushte dhe terren ideal për zhvillimin e sporteve në natyrë, si ciklizmin dhe ecjen, brigjeve të liqeneve, pyjeve, kodrave të buta e fushave të mbjella. Mjafton vetëm që ta listoni si një destinacion që dëshironi të vizitoni.